Përshëndetje, Mr. Dashur, përshëndetje. Në këtë video të shkurtër, do t'ju jap fjalin që mu më ka ndihmu në situatat të ndryshme të jetës, ku ndoshta ma heret i kam pa shumë negative, ose kundra meje, i kam vlerësu ashtu, dhe kur kam fillu me përdor këtë fjali, me të vërtet kam bajt vibrimin e lartë, ose e kam grit vibrimin, sepse kam fillu me besu ashtu dhe natyrisht se natyra ma ka dhonë vërtetimin se ka qenë për të mirën time dhe ka qenë me mësu diçka ose me mëdhën diçka ose me mnal nga diçka dhe kjo është ajo që ne duhet të fillojmë të besojmë procesit jetës dhe është fjalia çdo gjë punon për të mirën time. Në momentit, për shembull, kur më ka prish vetura mes rrugës, ose nuk kam arrit dikun, ose ka ndonë një kontrast në jetën time, është të hapi se pak shumë vapë këtu mren, ka ndonë diçka në jetën time dhe kam fillu me përdor, me thonë, me besu, dhe automatikisht në ato momente unë e kam baj sepse e kam akceptu situatën dhe që është hapi i parë që ju kam tregu edhe në video çdo gjë punon për të mirën time është fjalia që më të vërtet më ka ndihmu me pranu situatat e ndryshme të jetës që neve të gjithve në ndodhin por natyrisht me arsye dhe natyra punon për ni jo kundër nesh dhe fjalia që mund t'ju ndihmoj nëse keni humbur partnerin, nëse keni humbur punën, nëse jeni ndoshta në një situatë jetës ku nuk gjendeni ndoshta mirë emocional dhe ta kuptoni se edhe ajo ka ndodhur për një të mirë, sepse edhe në momentin kur un kam qenë erëzuar për tokë kam menduar se gjithka po punon kundër meje, por në fakt nuk e kam pa, nuk kam mujt me vërejt se ka punu për mu dhe sot jam në këtë rrugë dhe të mos me kishtë ndodhur ajo nuk kisha ecur këtë rrugë tim dhe e kam përdor pastaj në shumë situatat e ndryshme të jetës prandaj edhe nuk e kam atë luftën kur ndodh diçka them okej, së shpeti kam e kuptu se pse ka ndodh dhe çdo gjë punon për të mirën time, çdo gjë ndodh me arsye, janë fjali që me të vërtet mu më kanë ndihmu me mbajt vibrimin e lartë dhe sot i përdori e di, sepse së shpejti ta vjen ta vërteton universi se ka ndodh për të mirën tënde dhe ka punu për ty dhe jo kundër teje. Dhe çdo gjë që keni kundërshtim ose keni luftë për momentin e një jetë, është aty më mësu juve diçka. Prandaj, kuptoni se ndodh për ty, çdo gjë punon për ty, çdo gjë punon për të mirën time, çdo gjë ndodh për të mirën time, çdo gjë punon për të mirën time. Kjo fjali mund t'ju ndihmoj në shumë situatat e ndryshme të jetës dhe desha ta ndaj me juve se e vërejta sot thash duket nuk e kam folur në video këtë dhe thash ta bëj një video të shkurtër pikrisht t'ja vjap këtë fjali që mu më ka ndihmu shumë. Atëherë, përdor një njerëz, ndoshta për një moment, një sekund, do t'ju vi ajo energjia, ajo mënyra se si e keni pa gjithmonë, ose e keni dhonë një vlerësim, një gjeje, ajo e vjetra, por vetë disoni së shpejt, shumë shpejt vetën dhe thuj çdo gjë ndodh për të mirën time, çdo gjë punon për të mirën time, çdo gjë e ka një arsye se pse ndodh, dhe kur t'jeni në vibrimet larta do t'a kuptoni pastaj zgjedhjen sepse zgjedhja dhe problemi janë në dy vibrimet të ndryshme dhe kur t'jeni në vibrim të lartë e merrni edhe përgjigjen dhe e merrni leksionin dhe e kuptoni se ka ndodhur për ju dhe jo kundër jush. Çdo gjë punon për të mirën time. Çdo gjë punon për të mirën time. Ju përshëndes shumë njerëz të dashur, ju uroj shumë paqë dhe dashuri. Mos harroni, paqja e brendshme është më e rëndësishme në këtë jetë. T'jeni në paqë me veten, me botën, me çdo gjë që bëni, me çdo gjë që ndodh. Ju përshëndes shumë.